thot Luizit, do të dhuroj unë apartamentin që të jetosh me Kiarën. Qetësori e shikon veten si pretendent për finalist, madje edhe pse jo për të jetë fituesi këtij edicioni. Teksa po bisedonte me Luizin dhe Oltën, ai tha se ka ardhur të fitojë çmimin e madh. Teksa rrethi i bërthamës po ngushtohej dhe dalja Armaldos thuaj se ndryshoi të gjithë rrjedhën e ngjarjeve në shtëpi. Luizi, Olta dhe qetësori thanë se ata të tre janë në finale. Olta i tha Luizit nëse ajo shkon dorë për dorë me të në finale, ka menduar që çmimin e madh ta ndajë me të. Ajo tha se nuk e ka vendosur akoma, por një gjë të tillë e ka menduar. Luizi nga ana tjetër u shpreh se nëse ai është finalist me Oltën, ai do i marrë të gjitha parat për vete. Ai madje tha se me ato para ka dëshirë të blejë një apartament pasi në Tiranë jeton me qira. Olta i tha Luizi se do t'ia blejë ajo apartamentin që ata të dy të jetojnë së bashku në Tiranë me Kiarën.